Por doli si lojtare super dobët dhe ja kam thënë, ti je super lojtare dobët. Jo, unë e bëra se doja të ngreja Mateo. Mateo do dali sot. Ky është paktën opinioni im. Se mund dalësh edhe ti. Ti kot, do të thonë. S'ka shans. Kejsi s'ka shans me dal, po. Bir i nonës vet. Kështu që S'ka shans. Luft deri në fund. A do mërzitesh shumë po të dalur? Po për zotin. Sa? Po shumë fare. Sa shumë? Po shumë fare për zotin. Po sa është shumë? Po ku dëgjon sa shumë? Për qa nuk qaj do do, po. mërzitesh mjaftueshëm që të luftonte betejën deri në fund kundër njerëzve që ty të kanë nxjerrë jashtë. Ndërkohë, kush e njerëzit që e nxorën jashtë? Kristi dhe Brigena i bie. Ndërkohë 5 minuta më vonë. Mund ta nxjerrësh Kristin jashtë për mua. Po. Kristin do e nxjerr unë jashtë, s'ka nevojë. Do ta nxjerr Kristi është i Lorna imi. dhe do bashkohem unë me Lornën. Kristi dhe unë jemi me njëri tjetrin. Rrotullohet nga rrotullohet ai Lorna thot. Edhe unë Kristi. S'futet njeri tek ajo battle. Ka rrëshkiti çikoma di, është bërë çik keq më.